Teksa të afërmit shpresonin se një ditë shëndeti i saj do të përmirësohej, Liza Gjonaj këtë ditë, shumë larg, atje në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ku qëndronte prej 2 vitesh për kurim, ju dorëzua jetës së pasosur, duke lënë pas dhimbje dhe lot, te kushdo që pati fatin ta njihte dhe punonte me të ndër vite. E njohur për mirësitë që e karakterizonin, Liza Gjonaj me vdekjen e parakohshme shkaktoi dhimbje jo vetëm tek familja, por tek i gjithë komuniteti i ekonomistëve dhe mban ata që e njohën. Kudo që pyet për të, me kudo që flet, ashtu mbes dhimbjes, flet për Lizën e cila nuk i bëri dot ballë sëmundjes së rëndë, e të papritur që ju shfaq 2 vite më parë. Aktiviteti në shërbim të komunitetit Pukiani Liza Gjonaj startoi në 1981 si shefe e planit në kooperativën e Qerretit ku punon deri në 86-ën. Për të qenë më pas një pjesë rëndësishme e drejtimit të degës Puk të karburantit, punë të cilën ajo e vijon deri në vitin 94, kur fal kontributit të saj si ekonomiste e suksesshme, emërohet drejtoreshe e Bankës Bujqësore Puk. Lëvizjet demografike, ashtu si shumë pukian të tjerë, largojnë nga Puka edhe familjen e Gjon Gjonaj, por sërish Liza e gjen veten, fal pasionit dhe profesionalizmit, duke filluar punë si shefe e financës në drejtorinë e shërbimit pyjor Tiranë. Në vitin 2005, ekonomistja e suksesshme bëhet pjesë e një prej zyrave të rëndësishme në Ministrinë e Shëndetësisë, ndërkohë që në 2007 asaj besohet një tjetër detyrë rëndësishme për menaxhimin e financave të qendrës spitalore Nën Tereza, ku ju gjendet pranë shumë njerëzve, kryesisht pukianëve, të cilët gjithnjë Liza u shkurtonte kohën e pritjeve pas dyerve të mjekëve. Kolegët, të cilët kanë punuar me të, kujtojnë Liza Gjonaj si njeriu i cili pas la gjurmë. Lizën, gruan e Gjonjonit, unë e njeh para 45 vjeç, 45 vjetës. E kam njoftë kur ka punu në bankë. E kam njoftë shumë mirë kur ka punu në karburant. Ku atëherë si presidenti i Qendrës Ekonomike që ishëm unë, kam pas shumë probleme me karburantin, ka qenë edhe një kohë që ishte edhe në atë kohë krizë për karburant, se s'kishte lëng i thashë në atë kohë, dhe Liza më ka zgjedhë shumë probleme, duke e vlerësu dhe shumë shnetësinë, se ne kishna për urgjencë, se jo për ndërtime, e biznes kishte fare atëherë vidi, po mu më ka bërë përshtypje një diçka që Liza ka qenë një njeri që unë kam punu 27 vjetë, dhe nuk më ka taku asnjëherë me gjetë një nën punës ose një element aq përshtatshëm që sado që kishte punë letrën në tavolin ku shkushëm unë për një problem ose kushdo që shkuke bëke sikur po bën një pauzë pushimi e me të një gjuhë shumë mirë e me një kërcish në problemet të shqetësuese që kishe për institucionin dhe me bënë çdo lloj përpjekje pa edhe më të as në morën ku punonte aja me të një mu e me të kry problemet. Karakteristika e saj që unë për tonë këtë kohë që thash, nuk e kam gjeti hetë shqetësume, ose me nevra, ose me punë shumë, për gjithmonë e qeshun edhe me të prit në një mënyrë të jashtëzakonshme. Unë thash edhe herë përsërita, e përsërit që rrallë kam po një punojse aq përshtatshme me komuniku me kënda, qoftë me nërmaret, qoftë edhe me persona që kishin probleme privata, individe. Punë të rrën që shtu të shqipërënia e ka shku mas me jetu ma, unë jam i piklum sa dizën sikur të këshëm pas shumë të afert ose vajza që dhe më thonë që atë ditë që kam marrë vesht, që ka në rujet, kam shqetsime e nuk e në i vidin mirë. Unë kam punu gjitha të vite me Liza Gjonin, ka qenë një gru e mrekullueshme, një gru e dashur, një gru që i priste njerëzit, i furnizonte edhe pa pas plan, ajo ishte një gru që
kishte shef që njerëzit mos i kthejnë pa furnizim karburant. Na vjen shumë keq që aja në këtë moshë u nda nga jeta, u nda nga 2 fëmijët e saj, u nda nga bashkëshorti Zenzoni që e kanë kaluar një jetë shumë të mirë, shumë të mrekullueshme me njëri tjetrin. Liza Gjoni, ajo metet e pa harruar në zemrat tona. Duke qenë është një intervistë pak e vështirë për të dhënë, efektivisht, pasi vjen pas vdekjes një koleges tonë, u gjej rastin të ngushëlloj Gjengjonin, bashkëshortin e saj, 2 djemë që janë në Amerikë, të afërmit e saj. Ne si komunitet të ekonomisë në qëse do të thëmë kështu, kena humbur një kolege shumë mirë, një kolege të veçantë, e cila ka qenë simboli i ekonomisë për rrethin e Bukës për një kohë shumë gjatë gjithë kohës që e ka punuar në Bukë. Edhe kur ka punuar në Tiranë në detyra të ndryshme, ka rezultuar një sjellje profesionale për ekonomisje dhe për një njeriu shumë të edukuar. Raportet në Bukë në midis kuadrave vendit si që ishin atë kohë dhe kuadrët të ardhur, gjithmonë kanë pas ato përballimit e tyre. Kjo ka qenë e veçantë e dilte mbi gjithë këto ndarje, duke i dhënë një kuptim të ri detyrës së ekonomistit, sidomos në sjelljen, në etikën, në vlerësimin që i bëte kolegëve të saj, ka punuar në detyra të ndryshme, u kam pas marrëdhënie pune, her pas here si në marrë tregtare e tregtimin karburantit që ka udhëhequr si shef finanse, mëndaj tek Banka Bujqësore, gjatë gjithë kësaj kohe tek Liza kam pa një kolege shumë të veçantë. Është një humbje për mua personalisht. Pas familjes, unë ndjej shumë të humbjen e kësaj kolege të mirë. Tek rrethet veriore, në Bukë, ne vlerësojmë shumë edhe sjelljen e femrës sidomos në përgjithësi, ajo ka qenë shumë veçantë, ka shërbyer si bazë shumë e mirë për familjen e saj, për Gjonin si bashkëshort, duke dhënë vendit edhe Bukës një familje shembullore. Ne jemi të prekur nga kjo humbje, edhe për shkak se Gjoni me investimet e tij patpunonën, bajnë një investim të rëndësishëm në turizmin e Bukës, ku idetë dhe mendimet e Lizës kanë qenë të veçanta. Edhe njerë i shpreh ngushëllimet familjes, të afërme, saj, kujtë që jam. Ju falenderoj për këtë intervistë. Unë e thora investimin për humbjen e saj edhe tjera rizingje, pasi prekosht një jemi edhe syrsh në periudën kur ajo ishte në Bukë, e cila drejtonte edhe bankën. Po gjatë periudës kur ne të fillon punë në Tiranë, duke njohur Lizën si Lizë njeri, edhe si profesion, në periudën kur drejtoja Shërbimit në Shërbimit Primor të Tiranës. Mendova që ajo ishte personi më i mundshëm për të drejtuar dhe financën e Shërbimit Primor të Tiranës. Vujt e kile të mira për njëriz, dhe të shkërëndosh të re, dhe dhe lanë, edhe dhe gjenë lanë një gëzim. Dhe vjetë Gjonin, dhe dhe jasë, që shkërë në shtimës. Dhe jam i bindur që ata dhe ta gjithë në sinë e forte, dhe ta të balu të humbje. Dhe jam i lësharë që të rojnë e ta kujtojnë. Pasi Liza edhe si specialiste, edhe si njeri, ishte pashpërnueshme nga ata, por edhe një ose njëre në sektorit të cilin ajo i kushton edhe gjithë jetën. Ishte viti 2012 kur Liza vendosi të udhëtonte drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të vizituar familjen e saj, të cilët jetonin atje. Por, një anomali shëndetësore bën që djemtë e saj ta vizitonin përkundër dëshirës së saj. Vizit nga e cilat të afërmit mësojnë lajmin e hidhur, se Liza vuante nga një sëmundje e pashërueshme. Përpjekjet për të shpëtuar jetën e Lizës u ndalën këto 30 korrik, ku Liza Gjone mbylli syt me lamtumirën e përjetshme ndaj fëmijëve, bashkëshortit dhe të gjithë atyre që e njohën, e sot
veçruajnë kujtimet më të mira për të. Ishte Liza, shembulli i mirë që me gjakun dhe dejet e bijeve të saj kultivojnë ndjenjen e kontributit për vendlindjen, gjë e cila u kurorëzua pikërisht në dhurimin e një zjarrfiksje për qytetin, ashtu sikurse u bë mbështetje e fortë dhe për bashkëshortin Gjonin, i cili ndërmori sipërmarrjen e rëndësishme për të financuar në ringjiritje në një prej vlerave të rëndësishme të Pukës, siç ishte Hotel Turizmi Puka. Fati e deshi që ndarja nga jeta e Liza Gjonaj të ndodhte pikërisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por amaneti duhet quar në vend. Endaj familja ka nisur procedurën e kthimit të saj në atë dhe, trupi i pajetit të cilës pritet të kthehet të shtunën në qytetin e Lufit, atje ku të dielën pritet dhe ceremonia martore për gruan fisnike, ato që me të drejtë të njohurit gjithnjë e kanë cilësuar si burrneshën, e cila pas la gjurmë e kujtime që mbeten të pashlyera. Lamtumir simboli i mirësisë njerëzore, shembulli i dashurisë për të skamurit dhe hallëgjinjet, dashuria dhe frymëzimi i progresit në familjen tënde. Lamtumir në parajsën që të pret, e dashur zonja Liza.